Po duhem as pari mi u reagu shty në komente, sepse shumë komente janë të njëjta, sikur kjo të videoja e kalume që kum fol rreth kësaj temës nuse viha. Po ashtu edhe që kum dhënë mendimin tim rreth kësaj pjesë. Pra, mas pari pia u lexoj çka ka thonë. Pse të largohesh ti nga prindrit? Po pse ajo vajzë të largohet nga prindrit? Pse t'ja kthej shpinën se e vla detyre? Ti direkt largohesh prej saj. Ti pse si dëm prindrit e saj, saj trash për Zotin, pse nëna e vajzës së mbajti 9 muj, nëse s'jeni gati me u martu jetoni vetëm, budallejn meshkujt, debila, çdo një 30 vjeç, do me thonë nga mamaja. One po foli për vetën, edhe po garantoj për vetën për këtë pjesë. Nëse e ndëgjën këtë video me vëmendje, unë kum thonë nëse nuk mi dën e nuk mi respekton prindrit e mi, atëherë s'ka çka lypte one, edhe që kaq, si nuk ma respektojsh nonën e babën, ti s'kisha lypte one, sepse ata janë që m'kan rrit, edhe m'kan bo që kjo që jam. Saj përket pjesës që the ka mojt edhe ato nona në mujën park. Normal aje kuptua, nuk thash unë sen rreth kësaj pjesë, unë veç thash që nëse për shembull çaj person nuk mi dën prind e mi, nuk ka çka lypën familje tem, do më thonë direkt ja sheli derën. Sa i përket pjesës që the për me nejt vetën a meshujt, edhin më su martën e hit. Sepse shiri mendimit tëm pa lidhje, do më thonë, e sheni femën tjetër edhe bindët që qashtu është. Sa i përket pjesës që the për prindërit e sajna. Por deri sa e di që për shembull ajo dashnia e jetës sem, ose të them shkurt nusja jep, nuk i ka vllaznit ku mi marr edhe prindrit e saj, edhe ku mi kqyr sikur prindrit e mi. Po por deri sa i ka vllaznit e vet gjallë, kanë mi kqyr ata, sepse ata e kanë për obligim, nuk e kam one, por deri sa vllaznia e vet janë gjallë. One e kisha pas për obligim, sipas menimit tem, nëse ajo nuk ish pas vllazni edhe s'kishin pas ku me nejt prindrit, do me thoni kish ro nonës edhe babës sajna me nejt vet, që atëherë unë isha kujdes për ta, por deri sa i ka vllaznit, normal që unë s'moj kujdes, unë ku mu kujdes për prindët e mi, por deri sa ajo i ka vllazni gjallë, ose për shembull ka vllazni. Sa i përket kësaj teme, ti s'munësh edhe plot komente që po vini push më mdhon men për këtë pjesë, sepse unë e di çka foli edhe e di çka bëj.